Jemi rikthyer tek biseda në studio, ndërsa tashmë qendra e studentëve të Universitetit të Prishtinës e ka mbyllur konkursin për pranimin e studentëve për konvikte për gjatë vitit akademik 2015-2016, por cilat janë përgatitjet që po bëhen, cili është numri i atyre studentëve që mund të akomodohen në këto konvikte, shumë çka në lidhje me këtë çështje, i bisedojmë sot me drejtorin e qendrës së konvikteve, zotin Fatmir Svishta. Ave, mirë se erdhën takimin tonë. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesë. Përmenda faktin që tashmë e keni përmbyllur fazën e aplikimit, kur pritet të shpallni rezultatet e atyre që janë pranuar? Po, konkursi është mbyllur me datën 11, komisionet për vlerësim të tyre aplikacioneve veç edhe tash është duke punuar në vlerësimin dhe seleksionimin e këtyre studentëve që do të kenë fatin pranuar në qendrën e studentëve. E listat përfundimtare do dalin me 25 shtator dhe atëherë gjithë studentët do të adin a jenë pranuar apo nuk jenë pranuar. Si risi, në fillim duhet të theksoj këtë vit, është se konkursi do t'i nështruan edhe ata student që nuk e kam fatin të pranohen në qendrë e studentve, mirë po do të seleksionohen për të afituar drejten për ushqim në mendjen e studentve, sepse konkurenca është e jarëzakonshme edhe për të afituar drejten për të ushqyër mendjen e studentve. Thëtë, numër më i madhi atyre që pranohen janë edhe për ushqim krahas fjetjes dhe akomodimit, nëse mund të themë kështu. Gjithsej ti kemi pas 7420 aplikacione për 3600 vene sa ka kapacitet qendra studentve. Mirë po kapaciteti ma i madhe dhe mundësit më të mlaja i kemi, më të mlaja se 3600 i kemi në menzën e studentve, dikon për 1500 student edhe pse nuk mund të akomodohen qendra studentve, mund të ushqejnë spaku. Ka kërkesa të tila që të paktën të fitojnë këtë pjesë që të mund të ushehen në menzën e studentve? Po studentët aplikojnë spari për të pranuar në qendrën e studentve dhe në konvikte. Mirë po ata që për arsye që nuk e plotësojnë kuotën e nevojshme të pikëve nuk mund të pranohen në konvikte, atëherë ata 1500 prej tyre do të shfrytëzojnë menzën e studentëve për ushqim, sepse ata që fitojnë drejtën për banim, ata automatikisht e fitojnë edhe drejtën për ushqim. E thatë që ishin rreth 7000 sa studentë që kanë aplikuar? 7420. 7420. Është kjo shifër e përafërt me vitet e kaluara? Po, është e përafërt, shumë e përafërt. Si vjetë, kriteret kanë qenë shumë ma rigoroze, sepse edhe përmes medjave, edhe përmes aplikacione ndryshme, webfaqeve, qendrës studentëve, ju kemi bëth thirje studentëve që të kenë kujdes në rasin e aplikimit, mos dorëzojnë, mos tentojnë të falsifikojnë diçka, sepse viteve të kaluame kemi pas një dukuri negative, cile nga ona e studentëve falsifikojshin certifikatat e nota mesatare, sepse është kriter bazë, thuajse. Mirë po këtë vit, numri është simbolik i atyre studentëve që kanë tentuar, dhe kjo kanë ndikuar edhe në numrin e aplikantëve që si vjet e kanë pa që pa i pas notat mesatare të larta, nuk kanë shansë pranohen, dhe si vjet i kemi edhe dokumentacionet që i kanë dorëzuar, aplikacionet i kemi shumë atë rregullta. Çfarë kanë ndodhur me ata studentët cilët në fazën e aplikimit kanë bërë veprimet të tila që janë të jashtëligjshme, janë përjashtuar nga faza e aplikimit, shqyrtimit mundësive për pranim? Po për pas që e hupin drejten automatikisht që të pranohen qendrë studentëve, këto raste, këto dokumentacionet falsifikuarat që e ndërhyn të, ju në është dërëzuar dhe organeve të rendit dhe ata merën me këto qështje. Mirë po, sa i përket aplikacionit për qendrë studentëve, ata e hupin drejten automatikisht që të jenë pjesë qendrë studentëve. Dhe përmendet faktin që si vjetë, keni më pak raste të tila. Qfar besonin që kanë ndikuar në këto? Po, kanë ndikuar, sepse si vjetë kemi pas një koordinim shumë atë mirë edhe me Universitetin e Prishtinës, sepse në kanë lanë qasje në sistemin e tyre informativ që ne të kemë mundësi të verifikojnë notën mesatare. Aty për aty nëse dyshohet, po një student verifikohet online nota mesatare i çdo studenti dhe kjo kanë ndikuar që dhe një farë forme ne edhe gjatë procesit të aplikimit studentve kemi bërthirje që mos tentojmë fare sepse i bëjnë dëm vetë vetës, kjo kanë ndikuar që të ketë një numër më të vogël studentëve aplikues. Sa student pranohen si vjet për të akomoduar në konvikte?
3600 studenta, që është edhe kapaciteti, po. Ka pasur edhe ka studentë edhe vitin e kaluar, dhe shifra atyre që konkurojnë është gati dy fishi i kësaj që pranohen. Thotë ju jeni në DNI që ka shumë interes në një mënyrë, ose për studentët është shumë e rëndësishme që ta kalojnë një vit akademik në konviktet e qytetit. Po, kjo çështja e qendrës së studentëve dhe konvikteve i ka dy anë medaljes. Ona e pozitive, them kështu, e medaljes është që po na zgjedhin neve si zgjedhje e parë studentët dhe prindrit, po i dërgojnë dhe po i preferojnë fëmijëve të tyre. Por shumë arsye sigurisë, kushtet janë shumë të mira, ushtimi i mirë. Mirë, pa ona tjetër është që neve jemi detyruar të i vëmë kriteret dhe një më shumë se një student prej gjithë këti numre, po do të refuzojmë, sepse nuk po kemi kapacitetet. Pra ona e keqe e kësaj punë është që nuk po kemi mundësi të akomodojmë atë sa kemi kërkesa. Mirë, po nevojat janë shumë mlaja, kërkesat janë jarëzakonisht mlaja, dhe mendojmë që edhe vitin arshëm do t'i rritim pa kapacitetet, s'paku për 300 vende, sepse si vetëm do t'a fillojmë ndërtimin e një konviktit 3, dikon me 305 sretën, sa do ku dojë e zbut nevoje, mirë po nevoja përgjeshme, në këtë situatë që jemi është edhe për shumë konvikte, jo vetëm për një. Mirë, përmendet prindërit dhe faktin që ata, ndoshta si pik referente kryesore, kur vendosin që fëmijët e tyre të sjellin në studimet të bachelor në Prishtinë, kanë qendrën e konvikteve, qendrën studentore. Besoj që jo parësye ata zgjedhin ende konviktët qendrën studentore si pik referente, sepse ka shumë faktor të rëndësishëm që i bëjnë vendosin kështë. Po, është e vërtet, faktor kryesor është siguria e studentit, ka siguri maksimalin qendrën studentve, për pos një sektori i cili merët, sektori fizik i cili merët kryekëpot me qështje siguris studentve, ne kemi edhe gjithë hapsirat qendrës studentve të mbulume me kamerat siguris, gjithashtu studentet cilet për arsye ndryshme vonohen mas orës 11 ose 10 dimrit, 22, ne jemë vedeshëm që nuk i lam jashtë, mirë po ju bëjmë vrejtje nëse ata vazhdojnë e përseritin, ne i përjashtojmë nga qendrës studentve. A ka raste të tila? Ka raste, dhe kjo i mush me përgjësi. Dërmirën masa disiplinore? Po, sigurisht po, sepse kjo i mush me përgjësi pak studentet dhe janë vedeshëm që në raste e përseritin nga bimë me tila përjashtojnë, dhe sot të e ditë që konkurenca oja është dakonshme ta opë një vend qendrës studentve nuk është pak. Gjithashtu edhe akomodimi kushtet në mrena për mrena dhomave, në bibliotekat, leximoret, salat e leximit tjera, salat e televizorit, kemi fusha sportive, palestra sportit, e gjitha pshira e qendrës studentëve është e mbuluam me wireless, papages për student, kjo ju kryon kushtet që studentet ta kënë zjedhjet parë që andërën studentve, njërë që studimet e tyre t'i kënë matë leta, dhe vetë aforësia me kampusin universitar e bëndë vetën. Edhe qmimet janë të vulletshme, krahas zjedhjeve që ata mund të bëjnë për banisa private? Sigurisht, po, qmimi për banimo 20 euro në muaj, për ushqime 15 euro, gjithsej 35 euro. Që shumë simbolik. Shumë simbolik. Kjo ka japë efekte, sigurisht efekte ekonomike të prindrit, të familjet. Neve ne ka rritë konkurencen shumë, mirë po neve jemi bugjetuar nga qeveria Kosovës dhe nuk kemë problem me bugjet për planet operacionale dhe ti ofrojmë edhe këto shërbim edhe ma mirë se që i kemi ofru dhe i tash. E kuptushme. I përmendet më heret kriteret dhe unë dua që besoj që ka student që në të kohë po në ndjekin e që kanë aplikuar për të qenë pjese qendrës studentve të Prishtinës, cilat kanë qenë komplet kriteret ose kriteret kryesore, ndërtohu përmend nota mesatare, por kriteret të tjera që i bëjnë ata aplikuës ose të mund shumë për qenë pjese qendrës studentore. Kriter bazë është që tjetë student i regullë të Universitetit Prishtinës. Kriteri dytë është largësia 25 km nga krye qytetit. Nga 25 km e tutje fillojnë të poentohen student. Sa më largë, fitojnë pikë më shumë. Si dhe kriter tjetër, i tretë është nota mesatare. Student që ka notë mesatare nga 6 derin 7.9, fitojnë nga 5 derin 7.9. Kurse student që ka notë mesatare nga 8 derin 10, fitojnë 12 derin 15.9. Me këtë diferencë kemi dashë që të stimulojmë studentat që ka notë mirë mesatare. Këtë vetë është njëresit e nota mesatare. Ka student që përshka këtë kuotës e largësis,
nuk arrin, edhe pse e ka notën 9.5 ose 10, mm-hmm. nuk arrin të fitojnë kuotën e nevojshme për të pranuar, ne kemi marrë një vendim që student që ka notë nga 9.5 deri në 10, automatikisht pranohen qendrë studentëve, nëse janë 25 km sip e tutje nga Prishtina. Mm-hmm. Edhe kjo është një arsye veçantë, sepse dojnë të stimulojmë studentët që kanë notë mirë mesatare. Gjithmonë ka të kënaqur, sigurisht të kënaqur janë ata që pranohen, të pakënaqur janë ata që mbesin jashtë kësaj liste, megjithatë kriteret janë të njëjta për të gjithë. Po standardet e kriterëve janë të njëjta për gjithë. Studentët të cilët konsiderohen që ju ka bën një kuadrit, ne kemi një afat ankesa, mësi që dalin listat, janë 3 ditë që studentët mund të ankohen për arsyet që ata i konsiderohen të drejta dhe komisioni është i veçantë që i shqyrton këto ankesa. Mirë, por keni përjashtime për kategoritë ndryshme të luftës? Po, asnjë student automatikisht nuk pranohet. Mirë, po ju japët përparësim pranim. Mm-hmm. Për shembull, student që është fëmijë dëshmorëve ju japën 10 pika. Student që është fëmijë invalidit luftës ju japën 5 pika shtesë. Veteranit luftës ju japën 5 pika shtesë. Student që kanë gjendje jo të mirë ekonomike ju japën 5 pika shtesë. Student që janë me gjendje handicap ju japën 5 pika shtesë. Student që janë fëmijë të pagjeturve ju japën 5 pika shtesë. Mm-hmm. Ne jo automatikisht pranohen, mirë po ju japët një përparësi që për gjendjen e tyre ose kontributin e babalarëve, prindëve tyre, nuk kanë ndysh. Ata që nuk pranohen kanë edhe të drejtë ankese. Po. Dhe ka mundësi që të përgjatë rishqyrtimit të vërehen lëshime, gabime eventuale që mund të jenë bërë dhe që ai student ka plotësuar. Po. Kriteret? Po, gabimet janë njerëzore, mund të jenë teknike, dhe ne, në momentin që i publikojmë listat, i lam me një anë, dykon, një numër caktuar vendeve, që në rrasë se ankesat e studentve janë bazuara, atë student ja hapin drejtën dhe të vendosen. Pa. Dhe kjo ka funksionuar atë vitet të kalume, mm-hmm. për informim, ankesa ka shumë, bëjnë ankesa, parashtrojnë ankesa student, mirë po ankesat bazuara është numër shumë i vogël. Mirë po ai numër i vogël është për shkak gabime njerëzore teknike që bën komisioni gjatë shpletimit gjithatë i aplikacionit. Mirë, por kur është fjala për vajzat e djem, pranohen me numër të barabartë? Jo, apo, jo, mbarësisht si, prej konkurencës. Konkurencën e kemi shumë më të madhe, dy fish më të madhe nga ana e vajzave. Dhe vajzat për të pranuar duhet të kenë pikë më shumë se djemt, sepse konkurenca është te vajzat shumë më e madhe. Aplikojnë shumë më shumë vajza se sa djemt. Mirë, duat flasim edhe për përgatitjet e tjera që po bëni krahas vlerësimit të atyre që e meritojnë dhe do të bëhen pjesë e konvikteve. Cilat janë përgatitjet që po bëni për të nisur me një tetor mbar vitin akademik? Gjatë muajve të verës, kur studentët janë pushime të viteve akademike, ne i bëjmë planifikimet me kohë dhe i fillojmë punimet në meremetimin dhe intervenimet të ndryshme ku ka nevojë. Këtë vit, ne kemi intervenuar në disa prej konvikteve në Gëlqerosit, në ndërhyrjen e nyjes sanitare, në ndrimin e dyerve dritareve, izolimeve ndryshme, dhe gjithashtu kemi ndërhyrë edhe në do ta bëjmë një investim dhe është në përfundim me sipër edhe blerja e stabilimenteve për përgatitjen e ushqimit, cila stabilimente direkt do ndikojnë në rritjen e cilësisë së ushqimit në mendjen e studentëve. Çdo kund ku ka nevojë dhe në bazë të kapaciteteve tona financiare ne gjatë këtyre muajve investojmë, në mënyrë që studentët kur vinë nga muaj tetor të jenë komod në fillimin e studimeve të tyre. Thot, ka shumë përgatitje, megjithatë besoj që në gjithë të punë ka edhe sfida. Cilat janë ato që ju si drejtori evidentoni vit pas viti? Po sfidat janë kryesisht buxhetore, edhe menaxheriale. Gjatë saj kohë sa udhëheqim me këtë institucion kam kuptuar që për të kryer me dinitet këtë punë duhet të jesh insistues në çdo institucion. Ne i përgjigjemi Ministrisë së Arsimit dhe Ministria e Arsimit sigurisht i delegon ato kërkesa edhe në ministri të tjera të financave në këtë rast. Dhe insistimi im dhe arsytimi aty në kërkesa bën që ato kërkesa të realizohen. Nuk është në këto nevoja bugjetore që i ka Kosova sot,
Nuk është e thonë vetëm bëhet kërkesa dhe mos insistohet realizohet ajo kërkesë, flas nga ana buxhetore. Mirë, po duhet të jesh shumë insistues në mënyrë që ato kërkesa, ato projekte të realizohen. Po jo gjithmonë duhet të pajtohemi me përgjigjen që s'ka buxhet dhe jo gjithmonë, jo po asnjëherë do të pajtohemi, sepse kur ti je më insistues nxjerr diçka, përfiton diçka nga ministritë, nga institucione të tjera. Gjithashtu edhe në kryerjen e projekteve nuk është të thonë veç ti delegojsh punë, ti delegojsh varzve tu punë, mirë po edhe atë punë që e delegon do të apërcel që apo shkon dhe në vend ajo. Mm-hmm. Kjo i ka dhënë efektet e veta pozitive dhe për këtë arsye po ngritët cilësia shërbimeve si në strehem, si në ushqim, si në aktivitete sportive në qendrën e studentëve dhe kjo po e bën që të jemi zgjedhja e parë për çdo student që regjistrohet në Universitetin e Prishtinës. Viteve të fundit janë shtu edhe disa objekte të reja konvikteve që janë më të modernizuara, do të thoja, që ofrojnë një sistem më të mirë të tjetuarit, por edhe të mësim nxënjes, do të thoja. Vazhdojnë të jenë një gjendje të mirë dhe do t'ju ngjoj këtyre objekteve dhe objekti që planifikoni të ndërtoni njësë ndërtim në ti si vjetë. Po, nga viti 2009 deri tash janë ndërtuar dy konvikte të reja. Konviktet janë moderne, me hapësirat përcjellëse për nevojat e studentëve, kuptohet. Ato konvikte janë në gjendje sikur të ishin lëshuar në punë sot. Dhe mendoj që konvikti i ri që do ndërtohet do të jetë edhe më i mirë dhe më modern se ata. Esenca është që këto konvikte që po i përfitojmë nga fondet publike truhen. Për informim tuaj dhe të shikuesve tuaj dhe studentëve dhe konvikte tjera që janë ndërtuar viteve të kaluara, vite të dhëta e më herët, edhe ato janë nuk mund t'i bëjmë të reja, sikur këto konvikte të reja, mirë po mund t'i bëjmë funksionale. Mm-hmm. Më thonë, ato janë të ndërtuara në ato vite, mirë po funksionalitetin nuk në ndalo kërkush që t'ja u bëjmë, që t'jenë funksionale, t'jenë pasër, t'jenë të mirë mbajtura, mënyrë që dalimin mes studentëve që banojnë ato konvikte dhe studentëve ose studentëve që banojnë konvikte të reja mos jetë i madhë. Mirë, por kur është fjala për furnizimin me ujë, ngrohje dhe energji elektrike, si shëndrojnë qendra? Mirë që ndrojmë, problemet e mëhershme që kanë qenë dhe viteve të kaluame për ngrohje nuk i kemi më, është fat që jemi të kyçën në sistemin e termokosit, tash me sistemin e rit kogjenerimit ne kemi pas ankesa se është shumë nxehtë. Mm-hmm. Gjadimit. Mm-hmm. Kjo është lajmi i mirë. Lajmi i mirë për juve, padyshim. Gjithashtu me rrym nuk kemi ka kohë që nuk kemi pas problem, sepse furnizohemi me prioritet nga ona e Kekut, Tashkecit. Me ujë, me furnizim me ujë nuk kemi problem fare. Problemi ka qenë te furnizimi me ujë ngrohtë higjienik. Mm-hmm. Cilin problem ne jemi munduar ta zbusim. Dhe në vitin kaluam nuk kemi pas ankesa nga ona e studentëve, sepse kemi një orar, kemi shtuar orare me ujë ngrohtë higjienik në mënyrë që studenti kryen nevojat e veta higjienike për pastrim kryesisht. Mirë, përmendëm hapësirat për aktivitete sportive, përmendëm leximorët, sa ka të interesuar dhe sa qëndrojnë studentët tanë për këto hapësira rekreative por edhe studimore. Të bibliotekat, mund të them që vitin 2009 ka qenë vetëm një bibliotek dikon me 300 ulëse. Tash janë 3 biblioteka me gjithsej 900 ulëse. Në atë vit, asajo biblioteku nuk më bushke plot. Tash më bushën probleme ka të anëzën i ven bibliotekë që të ledzojnë. Mm-hmm. Kjo është aje mirë që studentat e Universitetit Prishtinës po mësojnë, po ledzojnë, po studiojnë mirë. Së i përket hapsira rekreative, kemi fusha tjasht me basketbolit, velibolit, futbolit, vogël. Mirë po, studentë mund të shfrytëzojnë edhe palestrën e sportit unitetore, cila është total në funksion sportiv, mund të shfrytëzojnë për aktivitetet tyre sportive. Gjithashtu e kemi edhe një amfiteatër të hapur, cili më shumë ti po shfrytëzohet nga ona e studentëve për aktivitete ndryshme, për lojra sportive e kështu me radhë. Gjithçka gati për unitetore, apo jo? Po, shpresoj që gjithka do tjetë gati dhe besoj që studentët, kur të vinë në qendrën e studentëve, ata që kanë qenë vjetë dhe kanë fatin që të pranohen si vjetë, do t'i vrejnë ndryshimet. E kisha kënaqësinë t'ju kemë studio. Faleminderit që erdhët. Faleminderit për interesimin tuaj.